Më dominant. Paktën unë këtë do kisha qef të ishte e tillë. E do, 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 do duhet të jetë më dominant figura mashkullore. Po ndërkohë, mendoj që duhet të shfaqi ato vlera që unë të ndihem rehat për të mos qenë dominante, sepse nëse do doja të isha dominante, mendoj që nuk do nuk do shkonit. Nuk është se do he would top it, nuk është se do ishim kokë më kokë, e kupton? A pra, do me thënë ti thua që nëse të ndizet ty dominanca, maksimumi që mund të keni është barazimi. Po ç'e dua? Po ç'e do pra, kur? Po, varilisht, e kupton? Po them! Po, Sepse modeli i gocës moderne e do të gjitha këto, plus do dhe të gjitha tjerat që e bëjnë feminil, si Jo, mashkull. jo, nuk unë kam Paraja është e nevojë rëndësishme, Rene? Se e diskutuam, është Që mos e ambicia. thuaj çka kemi diskutuar më parë se më është prish ambicia, po jo më nuk Se më prish prishet nga. emisioni, jo, po është ambicia për të pasur para, më shumë se sa paraja në vetvete. Thua është më mirë që t'i bëni bashk parat, pra të jetë një njeri që mund ta ndërtoni bashk pasurinë ose është më mirë beson apo jo? Varet. O, bo. Je çik egzotike si natyrë? Jam. Në çfarë kuptimi? Në kuptim kaliente. Jo? Burri martuar kaliente. Ai sa ne. E, ç'a bëri, bëri hile? E bëj pak apo shumë? Po ç'e egzotike je ti, Se ti më s'lyen thani- salsën kaliente ti, ti lyj salsën të O lutem. Daku, po unë i bi të marrë të këtë.